Eurokomisioneri për zgjerimin Johannes Hahn do të vizitojë të premten e ardhshme në 18 shtator Maqedoninë për të parë përparimin dhe rezultatet në implementimin e marrëveshjes politike të dy qershorit. Hahn, gjithashtu siç ka konfirmuar zëdhënësja e komisionit Maja Koçiancic, në kuadër të vizitës në Maqedoni planifikon rinisje të dialogut që për të cilën partitë janë marrëveshme me protokollin në Prishtinë më 15 qershor. Po sipas informacioneve të komisionit, nëse deri më 15 shtator nuk zgjidhet prokurori special që do të merret me përgjimet, atëherë Hahn do të anulloj bisedimet dhe do të mbajë takime me përfaqësuesit e pushtetit, opozitës dhe shoqërisë civile në Maqedoninë.